Në qeverinë tonë, çdo kontratë e re, jo vetëm do të jetë standarde ndërkombëtare, por do të bëhet vetëm me emra të mëdhenj dhe të panjollosur botërisht. Emra për cilët qeveria e Shqipërisë do duhet të garantohet dhe do të garantohet plotësisht dhe publiku shqiptar do të jetë plotësisht garantuar dhe kështu edhe ata të jenë krenarë që punojnë në Shqipëri, edhe ne të jemi krenarë që në bashkëpunim me kompani reale të mëdha, bëjmë më të mirën për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Sigurisht, pastaj, secili, sipas asaj që jep, merr atë që i takon. Lidhur me atë që ndodhi në Marinës, përgjithësia është 100% e kompanisë dhe kompania duhet dëm shpërblej 100% të gjithë dëmtuarit. Dhe duhet ta bëj këtë një orë më parë dhe duhet ta bëj këtë sipas standardeve ndërkombëtare, sepse pavarësisht se si mund t'i dukemi ne njërit apo disave që nuk flasin Shqip, në vendin tonë ne jemi po kaq ndërkombëtar sa ndërkombëtarët dhe jo vetëm meritojmë, por do të sigurojmë që çdo lloj ndërkombëtari, sado i pasur të jetë, nëse bën biznes në Shqipëri, mos guxoj të trajtoj asnjë shqiptar sikur të jetë një qenie e dorës së dytë.